Emina Cunmulaj ka një kopsht me bimë për të pasur zili. Emina Cunmulaj, modelja shqiptare në Amerikë, qetësinë e saj gjen në kopshtin e shtëpisë. Si një njeri dhënë pas natyrës në kopshtin e saj të vogël, në këtë sezon mund të gjesh perime të ndryshme. Por në postimet e saj në Instagram ajo ka treguar për një armik të vogël, kërmillin që po i zhdukte bimët një e nga një. Jam e natosur, shprehet Emina, e cila kapi kërmillin dhe hodhi tutje kopshtit të saj. Por sigurisht, vështirë ti zhdukësh ato një nga një, ndaj Emina e gjeti zgjidhjen si të gjitha tek ilaçet kundër tyre.